Një sherrë i qastit mes dy shoferëve ka bërë që njëri prej tyre të sulmohet keqas. Kështu i plagosur ka mbetur shtetasi Dodë Rrethori, 50 vjeç, nga Vaudesi. Ky i fundit është kërcënuar nga persona që mbanin në duar automatik Kalashnikov, si dhe është goditur me shkopinj dhe sende të tjera të forta. 50 vjeçari ka marrë goditje në fytyrë duke u dëmtuar. Me njërë është dërguar në spitalin rajonal të Shkodrës, ndërsa ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja ka ndodhur në aksin Shkodër-Gurizi, ku papritur furgoni që drejtonte 50 vjeçari Dodë Rrethori është përplasur fare pak me një mjet tjetër ku ndodheshin disa persona të tjerë. Në atë moment, drejtuesit e mjeteve janë ulur në tokë për të sqaruar mbi këtë aksident pa pasoja, por ky sqarim mes tyre është kthyer në një debat më pas në konflikt fizik. Sipas burimeve nga vendngjarja, dy persona që ndodheshin në mjetin tjetër, fillimisht në automatik në duar, kanë kërcënuar shoferin e furgonit dhe më pas e kanë goditur atë me shkopinj në fytyrë dhe trup dhe sende të tjera të forta, dhe pasi e kanë goditur, janë larguar me shpejtësi. Pas transportimit në spitalin e Shkodrës për t'i dhënë ndihmën e parë, policia ka marrë dëshminë e shoferit të dëmtuar. Shehasi Dodë Rrethori, sipas burimeve, ka deklaruar se personat e kanë sulmuar nga mbrapa dhe sa ai nuk ka parë më shumë për shkak të goditjeve që ka marrë. Shoferi ka treguar për policinë se armët i janë drejtuar pasagerëve që ai kishte në mjet, ndërsa pasagerët kanë deklaruar të kundërtën se është kërcënuar vetë drejtuesi i furgonit. Në vendngjarje ka shkuar policia, e cila po punon për identifikimin e autorëve dhe kapjen e tyre, si dhe zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje të ndodhur në aksin Shkodër-Gurizi.